Afraid to do. Or just go okay. Luften duhet me bëhet pastër. Vrejtja fundit të polist shqiptar, sa di falim. Ne shpin tyne i falim edhe këtë Macedonin. Tjera her, ja bojmë me dije. Krejt forcat, sin ushtri, sin polici e Macedonis. Nese nuk e lojnë punën, e kanë plumb kreje këtu. Apo ninti i biri shkinc. A e ka merë veç? Je me shqiptarë këtë në toka, shqiptarë e vjen me rujt. Idiot! A i qëllë? Telefoni? Ha? Telefoni, së ka i kona ti ma i muni? O ka ti në di lidhe. Qitë një pusht, këtë nej, me e telefon aty në. Ja, dhe Briza, ti ti ndja ma e mirë jetë e me që ma këtë su, o e rani janë. Urime, edhe kur në njetë ditë lindje ma të mirë nuk kom pritë. Kur edhe unë e rani janë. Êshtë dita ma lumë të rjesë e me, që me mori pikë të shkijeve në këtë vanë. Kjo është Shqipni. Kjo është Shqipni, është pikë e jana, të në jetë u kone e jana. Këta zëjtë shkinav pështojnë hatri shqiptarve, këty në që si vje marrë, këty në motrav tana me boroje, me Jack Pearsat, Macedon, këty në duhet edhe ka i plum, po herav tjera, isha Allah, nuk dalin mo me këta, se e meritojnë, e din këta shka meritojnë. Qo kreti? Stane, e? Vava dingë. Këshëm të, këshëm. Edhe zdim shqip, këshëm të. A ti shqip marrë pa shqip, a ti se e shqipni këtu në tokë huj marrë. Oj pa që më pofloni më. A bashkë asë i fjallë zdi shqipa? Shqip, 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 fol, shqip. Fol shqip e... Tre shqiptarë që tu, pëse së më sonë? Prisa janë banski balta të razume. Asë i fjallë, a? O të kojë më asë. Shqip, më s'pishka, shqip i si. Shqip, Esë njakë.